Dhe babai juaj ishte i vetmi i mashkull që mbeti fis. Atëherë vetëm aty babai im i vetmi mashkull e martoi në moshë shumë të re. Deshti Zoti nga forca e saj gjyshje, karakteri i saj i fortë, i prindëve të mia të mbrapa, edhe lindën 5 djem, një nga ata jam unë. Jetë ti. 5 djem, 5 vëllezër. Po ka një detaj shumë interesant. Vëllezërit tuaj nuk mbajnë mbiemrin Nika. Ju jeni vetmi që keni mbiemrin Nika. Yes. Si është kjo? Është interesant puna e se ta them me breza, domthonë që çoj deri në 15 breza. Jo, mos na çoj aq larg. Jo, nuk do ta çoj. Por ne për shkak të ka hy e kanë bënë gjithmonë në emrin e dikujt që ka qenë i mall. Edhe kemi pas Dem Hysenaj. Domthonë Dem Hysenaj kanë pas si mbiemër. Po erdhi sistemi, dhe erdhi, ne ishim tre vlezër aty, o katër, nuk e kam të qartë fort, se jenë brezat shkum, ishim Kol Gjokaj, Pjetër Gjokaj, Bush Gjokaj. Po unë që shkur kam delë me të nuës, që në shkollë, e kam lënë gjithmonë Gzimnika, Gzimnika. Dhe kur vishin ftesa për shkakun, që ishin vllajt me mbiemër. Sepse babai quhej Nik. Po, unë kam lënë emrin babs. Po pra. Edhe i thoshin Bush Gjokaj edhe Gzimnika. Dhe kështu mbeti. Dhe domani kam kërkuar leje babs kur bëna shtetësin, i thon babu unë kështu më njohin, kështu kam lënë në emrin tënd kam lënë. Jam mundu mos ta prish emrin, a mund ta kaloj Gzimnika dhe kam dhe pranoj. Dhe kam Gzimnika.